realizzare le loro dichiarazioni. Quindi loro ti dicono. Nel libro Airfene de Mes Fictionit nga jeta e tij si polici antimafjes, pseudonimi edhe në botimin e dytë të përkthyer në Shqip në duart e askujt, të promovuar ishte si në Tiranë, është Gjani Palagonia. Giuseppe Monforte ndodhet në vendin ton prej 2006 me mision. Një vit më vonë ai nis shkrimtarin. Lista që mban në dorë ka emrat të kolegëve të kërcënuar, plagosur, avrar. Sì, e questa è stata una grande fortuna avere. Dhe ky ka qenë një fat i madh, jo vetëm ti je gjallë, por që të tregoja jetën time në një libër, për t'ju arrëfyer të tjerëve, për të njohur të tjerët me sakrifica që fshihen pas asaj uniforme, që për ne policët është një lëkurë e dytë. Kështu që doja që të gjithë na mësonin, jo vetëm për jetën time, por për jetën e vështirë që bëjnë policët. Dhe mbi të gjitha, ata që merren me mafian, sepse është një jetë e komplikuar dhe me shumë rreziqe. Por kur zgjedh, vendosësh jetën tënde në rrezik për të shpëtuar të tjerët, është diçka që pranohet kështu dhe që në fund të fundit ndoshta asgjë na vjen keq që është kështu. Thotë se në Catania ku jetonte në vitet 90, vriteshin rreth 100 policë në vit. Në 92-shin, për arsye sigurie, Monfortin e transferojnë bashkë me familjen në një kazernë policie në veri të Italisë, pasi i kanose vdekja. Këtë e konsideron si një nga momentet më të vështira të jetës e karrierës së tij. Ovviamente il momento più pericoloso è quello che ha raccontato. Sigurisht që momenti më i vështirë është ai kur u transferova për arsye sigurie, sepse mund të rrezikoja edhe që të vritesha. Por rrisjet janë çdo ditë. Kemi të bëjmë me njerëz të rrezikshëm që ikin të armatosur dhe që na takon neve të mos i lejojmë që ata të kalojnë në avantazh. Duhet të jemi të kujdesshëm për të mos pasur bllokime dorë, për të mos vrarë. Një polic është një njeri i mirë, dikush që duhet t'i jap jetës, jo t'i heqë asaj. Gazetari Artur Nura në bashkëbisedimin me shkrimtarin e konsideron si komisar Catanin e vërtet. Puna ka bërë që të përfshihet në disa operacione të Koza Nostrës. Kur e pyesin për arrestimin e Totorinës në 93-shin, thotë se kujtimin e ka të freskët. Ti senti bene perché sai che comunque tolto di torto. Ndihesh mirë, sepse e di që sidoqoftë kanë zbrapsur një njerëz që mund të kryente krime apo masakra të tjera, kështu që ti je i vetëdijshëm që ky arrestim në një farë mënyre po shmang vdekjen e njerëzve të tjerë. Kështu që është një sukses që shkon përtej punës investigative, një lehtësim. E di çdo të thotë kalosh ditë të tëra brenda një furgoni, ndoshta gjatë verës, në të nxehtë apo gjatë dimrit në të ftohtë. Imagjino që për 12 apo 13 orë të duhet të hash një panine dhe të shikosh me orë të tëra një derë pas do një vrime. Është një sakrifice madhe që për pagën që japin është ndoshta shumë, por e përsëris, nëse bën këtë punë me pasion dhe dashuri, as që i vëre këto lodhje, sepse e di që duhet të arrish një objektiv, të arrestosh një njeri që mund t'i bëj keq njerëzve të tjerë, kështu që sensi i mbrojtjes karshi të tjerëve për ne është prioritar, edhe ndaj sakrificave tona. Rëfen se drejt këti profesioni, çdo polic duhet shkoj pregatitur për një përballje të mundshme me vdekjen, por në luftën me mafjen, risku prek edhe familjen, e këtu ndoshta çdo kush mund të kishte momente pendese. Le domande, l'introspezione, come si dice, me si fanno. Pyetjet në retrospektiv bëhen. I kam bërë për vite me radhë, por nuk kam marrë asnjë përgjigje. Ka gjëra që njeriu asnjë nuk arrin t'i kuptoj pse ndodhin edhe pse të ndodhin ty. Kështu që ndonjëherë pyesja veten, po unë dhe fëmijët e mi, nuk mund të bënim një jetë më të mirë, një jetë ndryshe, dhe ndihesha në faj për këtë, por nuk kisha një përgjigje. Jeta jonë shkoi në këtë mënyrë dhe unë nuk mund të bëj asgjë. Vështirësit e punës si shrëfen quan martesën e parë në divorc. Tani më në krah të tij ka një bashkëshorte shqiptare dhe këtu ndihet si në shtëpi. Unë kam njohur njerëz të mrekullueshëm. Shqipëria, pastaj është shumë e ngjashme me Sicili. Kultura, mentaliteti, zemërgjerësia, mikpritja, ngrohtësia njerëzore, dashuria, humanizmi, është shumë e ngjashme me Sicilin. Unë kam gjetur shumë prej kulturës së Italisë së Jugut. Ka qenë në Shqipëri edhe kur prej ekranit ka parë një nga arrestimet më të bushme të viteve të fundit, atë të Matteo Messina Denaros. Mi trovavo qui, l'ho visto dalla TV. Gjendesha këtu, e pash nga televizori, por po më kishte ardhur me herët një mesazh nga miqt, kolegë sicilian, të cilët më thanë, ka ndodhur kjo gjë, kështu që absolutisht ishim të kënaqur, sepse ishte mbushur kupa. Një njeri për 30 vjet nuk mund t'i shpëtoj kapjes. Ndonëse prej arrestimit, ajo që e preku e që vetë do kishë ndryshuar, ishin duart pa pranga,
të denaros. Vonesa nuk i cënon besimin në drejtësinë italiane. Do ta shikoni që nëse kjo ndodhi, është sepse ndonjë, ndoshta në ndonjë institucion, duhet të ketë bashkëpunuar, sepse ndryshe ne jemi shumë të zotë që dikush na shpëtoi për 30 vite. Kjo është e pamundur. Situata e mafjes siciliane nuk është shkulluar, pasi si shrëfen, rikthimet e tij në shtëpi ende janë diskrete. Sensazione vedi casa tua è sempre bello. Ndjesit, meren me mend. Shtëpia jote është gjithmonë e bukur, por një herë azi ndjehesh edhe i zëmëruar ndërsa të vinë ndër mend kujtimet e së shkuarës. Dhe në atë pikë ti pyet veten dhe thua, ndoshta mund të kem gabuar diçka dhe unë.